77-78 për të utën. Lasku, Xhalil, Xhalil, tenton vetë, nuk shënon. Superkupa e basketbolit për meshkuj i përket tashmë Teutës së Durrësit. Sa po u dëgjua fërshëllime e fundit e ndeshjes, dojtarët dhe sportdashësit e shumë të Palatin e Sportit Ramazan Jalla u bën bashk dhe shpërthyen në gazim, duke shëndëruar gjithçka në një fest të vërtet. Nuk ishte se si të ndodhte ndryshe, pasi një trofej tillë i nivelit kombëtar nuk dukej në Durrës që prej vitit 1965. Gëzimi për të gjitha sakrificat e kryera ishte nëse i kuptueshëm. Askush nuk mund të ndalte një fest të tillë. Në fakt, askush nuk donte që festa të mbaronte. Të gjithë donin ta shijonin sa më gjatë këtë fitore. Vet lojtarët, që dhan gjithçka kishin në ndeshjen finale, dukeshin sikur nuk kishin lodhur fare dhe ishin gatshëm ta ndanin festën e tyre me gjithkënd. Një fitore kjo që vlen shumë, që tregon shumë, pasi u konkretizuan edhe puna dhe sakrificat e shumë njerëzve për gjatë viteve të fundit, për ta ngjitur Teutën dhe basketbollin dursak në majat më të larta. Kristi Gorea mori në dorëzim trofeun e Superkupës nga presidenti i Federatës Shqiptare të Basketbollit, Avni Ponari. Një trofe që Teuta e meritoi pas asaj ndeshje të madhe, që dukej se ishte tamam përballja për të treguar se Teuta dhe basketbolli dursak vlejnë. Një ndeshje që jo pak prej sportdarësve donin që të zgjaste edhe më. Ka që bukur dhe fort u zhvillua ajo. Gjithçka që ndodhi mbrëmë në Pallatin e Sportit Ramazan Jalla do të mbahet mend gjatë. I gjithë ky ekip do të mbahet mend gjatë, pasi arritën atë që të tjerët para tyre ndoshta nuk kishin guxuar as ta ndërronin. Historia e klubit të basketbollit Teuta është gjatë, shumë e gjatë. Klubi është themeluar që në vitin 1925. Por historia regjistron vetëm fituesit, dhe fituesit ishin pikërisht këta djemë, që treguan se ishin shumë më të mirë se sa Tirana, që treguan se ata nuk do të ndalen këtu, por do të luftojnë edhe për më tepër. Trajneri Boban Ninić ishte aq i gëzuar sa me zor gjente fjalët për të përshkruar ndjenjat e tij pas ndeshjes. Fituam sepse donim të fitonim, treguam dëshirën dhe vullnetin tonë të madh për të fituar. Për mua nuk është edhe aq e pabesueshme në fakt, pasi unë e njoh ekipin. Të gjithë janë lojtarë të mirë, të gjithë ne ishim të përgatitur fort për këtë finale. Lojtarët, stafi teknik, drejtuesit e klubit, të gjithë kishim sakrifikuar për këtë ndeshje. Ne treguam se e donim të fitore për veten tonë dhe për publikun që na mbështeti pa mas. I falenderoj të gjithë. Nuk di çfarë të them tjetër, i falenderoj të gjithë. Gjyqtarët e ndeshjes mendoj se në disa raste u treguan pak të padrejtë me ne, por ne fituam. Dhe kjo është e rëndësishme. Pas fitores, të tjerat harrohen. Por kjo ndeshje nuk është e fundit. Një tjetër fazë fillon pas pak ditësh dhe ne përsëri kemi ndeshje. E kjo vetëm sa na e ka shtuar dëshirën për fitore. Shumë të gëzuar ishin edhe lojtarët. Marko Miranović, ndoshta lojtari më i palodhur në ndeshje, nuk gjente dot fjalë të fliste. Nuk di ç'të them, me të vërtet nuk di ç'të them. Jam shumë i gëzuar. Të gjithë ne luaj të mirë, nuk na muaj dëshira dhe vullneti. Prandaj edhe dua t'i falenderoj të gjithë, duke filluar që nga sportdarësit, por edhe shokët e ekipit, trajnerin, presidentin, të gjithë dua t'i falenderoj. Unë bëra atë që premtova. Dash çdo gjë që pata mundësi, madje edhe më tepër. Por jo vetëm unë. Të gjithë dham shumë më tepër se ç'pritej. E tani, përgatitemi për ndeshjet e ardhshme, për të tjera fitore. We will try our best to win this championship. Edhe gëzimi i Kristi Goresi ishte i pamat. Ai kishte marrë në dorë një trofe që Durrësit i mungonte prej më shumë se 60 vjetësh. Me të vërtetë ishte një ndeshje shumë e fortë, e luftuar që nga fillimi deri në fund dhe jam shumë i lumtur, besoj edhe ekipi që fituan kupën e parë pas 60 vitesh për Durrësin. Superkupa u fitua, ndërkohë që brenda kësaj jave janë ndeshjet e tjera, fillon play-offi, kupa. Jeni të lodhur, jeni të motivuar më tepër? Sigurisht mbas fitores jemi më të motivuar për të vazhduar më tej sepse oreksi hapet duke fituar. Edhe tani do të merremi me ndeshjen me Partizanin që është për gjysmën finale në play-offit. Edhe do përgatitemi në ditën e vijim për atë. Jemi do fillojmë direkt punën për atë ndeshje.
Everett Clemens, një lojtar tjetër këy i palodhur, thekson se kjo nuk do të jetë hera e fundit që Teuta mund Tiranë. Yeah, we fought very hard. We kind of figured like we understood. Qen ka shumë bukur të fitosh, veçanërisht kur mund Tiranën. Të gjithë ne luajtëm mirë pa preshtim, por edhe kishim ndihmën e pakursyer të stafit teknik, të drejtuesve të tjerë të klubit, të cilët edhe dua t'i falenderoj pa asnjë rezervë. Mos harroni, ne mundëm Tiranën, por do ta mundim përsëri. Fituam Superkupën, por duam edhe kampionatin. Teuta e Durrësit e fitoi Superkupën, por nuk qenë një ndeshje e lehtë. Përkundrazi, ishte një ndeshje e fortë dhe e luftuar deri në sekondën e fundit. Dëshira e djemve të Dedit ishte e madhe, e treguan që në momentet e para të ndeshjes. Ata ishin gjithnjë në avantazh. Luftuan, u përpoqën, ndihmuan njëri tjetrin, ishin të përgatitur për këtë ndeshje të madhe. Dy periodat e para u mbyllën me rezultatin 37-29. Në këtë ndeshje, Teuta përballej me Tiranën, padyshim një ekip shumë i mirë, dhe që luajti e u përpoq me çdo mënyrë t'ia rrëmbente Durrësit trofeun e Superkupës. Teuta herë shtonte diferencën, ndërkohë që kishte momente që edhe Tirana afrohej ndjeshëm. Në fund të periudhës së tretë, rezultati ishte 56-55 për Teutën, por djemët e Dedit rekuperuan me njëherë, duke mbajtur gjithçka nën kontroll. Tirana shtoi presingun në fund të takimit, por nuk do të ishte kur në gjendje t'ia vjedhte gëzimin fitores së dursagëve. 78-77 ishin shifrat e fiksuara në tabelë dhe Superkupa ju dorëzua Teutës. Superkupa vuri përballë njëra tjetrës dy nga ekipet më të mira shqiptare, e mes tyre Teuta dëshmoi se e meriton të fitore. Via fundore, edhe 5 sekonda loj. 77-78 për Teutën. Lasku, Xhalil tenton vetë, nuk shënon. Atje rëndin të obligusare, tu përfundon. Përfundon gjithë shka me fitoren e Teutës në shifrat 78-77. Entuziazëm i papërshkruar këtu në Ramazan.